Prokuroria e Kurbinit, pra ju keni raportuar se është marrë në pyetje edhe Astrid Avdylaj. Për javë është tashmë kur primi për zhduken biznesmenin Martina e po humbjen kontakte me familjarët e tij, ti kalon dhe prokurorisë posaçme, vazhdon mbetet në prokurorinë. Hetimet janë të hapura, janë kryer disa veprime, fa ka pasur edhe kontrole të banesave të ndryshme, më së fundmi kanë qenë në territorin e qytetit të Shijakut. Sa zhvillim më i fundit është marrë në pyetje Astrid Avdylit. Gjithsesi, emrat e tyre janë përmendur disa herë, këtë herë përpara oficerëve të policisë gjyqësore ata shprehin jo vetëm nuk kanë dieni, por as nuk kanë patur kontakte me Ervis Martinën, çka nuk i ka ndihmuar hetuesit për të hedhur dritë. Edhe pse u tha fillimisht se është ketë një përgjigje zyrtare finale për fatin e Ervis Martinës, policia vazhdon të jetë rezervuar, po ashtu edhe krevi për gjyqin policisë së shtetit zot Petro Mullaku, i cili mori përsipër me porositë kryeministit Rama për dhënë një përgjigje finale. Çfarë fshihet pas humbjes së kontakteve, ku ka qenë qyteti është lokalizuar Ervis Martinës, pak është folur se ka qenë Shijaku, por atje dyshimet se mund të ketë patur një kontakt me Astrid Avdylin, paktën prej anës pranohen. Proceduralisht nuk dihet nëse prokuroria ka një provë materiale, qoftë një komunikim telefonik, një përgjim apo një mesazh, por zhvillimi i fundit është se në drejtori përpara oficerëve të policisë gjyqësore të prokurorisë Kurbin, Astrid Avdyli ka mohuar të ketë dieni për kontaktin apo vendodhjen e Ndërkohë, Arsen, dëshmia e Avdylaj të shmarë më përpara, pra nuk është shmarë në 24 orët e fundit. Burime për reportin zëm bën me dije se para pak ditësh është marrë, nuk dihet nëse është dy javë apo pak më vonë. Ajo çka unë kam mundur mësoj është se është një deklarim i dhënë përpara oficerëve të policisë gjyqësore të prokurorisë Kurbin në drejtorinë e qarkut të Durrës.